Nga burimet kostilatat e pirit, ju ofrojmë një ujë tepër të veçantë. Vlerësuar me çmimin si një prej ujërave më të mirë për vitin 2015-2016, mbi 300 burimet e malit Athanian të ujit Kostilata, që vijnë nga lartësitë 1450 metra, direkt në tavolinën tuaj. Prodhuar në teknologjinë më bashkohore dhe një stafi përkushtuar me analiza të përditshme, uji Kostilata mban përgjegjësi për produktin e vet. Vera është e freskët në Superstar Market. Bum ofertash nga data 21 deri më 29 qershor. Sallam popullor fix nga 389 lek për kilogram shkon në 329 lek për kilogram. Oriz gol dieshil, 1 kilogram e gjeni për vetëm 135 lek. Sucuk EHV me kilogram nga 699 lek për kilogram zbret në 625 lek për kilogram. Mjellkin 1 kg, vetëm 50 lek. Bira peja familjare, 2 litra, e gjeni vetëm për 185 lek. Kremviçe me mish pule EHV, shkon në 565 lek për kilogram. Djathlope me kilogram, vetëm për 369 lek për kilogram. Malamatina arreçine nga 329 lek, tani e gjeni vetëm për 299 lek. Superstar Market, çdo ditë dhe më lirë. Rea Junior, lëngu më i mirë për fëmijët, nuk përmban sheqer. Është 100% lëng frutash pa koncentrat, me të gjitha vitaminat e duhura për shëndetin e fëmijëve. Rea Junior, zgjedhja më e mirë për fëmijët tuaj. Le të plotësojmë botën e kënaqësisë fëminore me Rea Junior. Jepet me qira, bar, restorant i kompletuar në lagjen 18 shtatori, ambientet e kuzhinës për bar raftet dhe tavolina inoxi, aksesorët për funksionim kuzhine e restoranti me 150 komplete. Pajisje për pizzeri të kompletuara me fur, pizzash e të tjerë, çmimi mjaft i lehtëshëm dhe i diskutueshëm. Sipërfaqja e përgjithshme 500 metra katror. Të interesuarit të telefonoj në numrin e kontaktit 069 20 86 120. Hotel Number One është një rast mjaft i favorshëm për çdo që ndodhet në qytetin e Gjirokastrës, me kushte mjaft të mira, çmime të arsyeshme, vendodhje afër qendrës, free wireless, ashensor dhe shumë lehtësira të tjera. Nëse zgjidhni Hotel Number One, keni bërë një zgjedhje të zgjuar. Fresh, një investim në mes të natyrës, tërësisht modern dhe i automatizuar, me kapacitet si asnjë tjetër në vend. Para 25 vjetësh sill pranë jush freskinë e shijes dhe nektarëve të pjeshkës, qershisë, dardhës, multivitaminës Lavita dhe lëngjeve të gazuara si Rico Fresh, Fresh Cola, Fresh Lemon, Fresh Up, si dhe pijet energjike Turbo. 25 vjet histori e shijes dhe freskisë. 25 vjet cilësi absolute të prodhimeve Fresh. Fresh, shije dhe kënaqësi pafund.